Sa rasën tu praktikuj ndërru. As një orës ty nuk vjen shpiti nëse nuk e merr vetë iniciativën, vëlla. I thu vllat, një gru, një nan, vetë ushqyse, një gru e divorcume, nuk ka pare ndoshta edhe të avokati marrë të te. Shërbimi nuk e juridik, po nuk I di rregullat, është femën e pashkolluar. Ligjet zgjaten e së zgjaten, derisa familja armiqësohet. Sepse ligjet e Kosovës nuk e mbrojnë gruan me drejtsinë e saj, por e legalizojnë Kosova I ka ligjet, nëse se nuk lume folk falësh këtë pika janë, se ligje për këtë që interpretat, nëse një vla e re një motër, jo një institucionet që mërë me dhe është policia, Zotrigjini, t'luta, me kemi dhe avokatin I cili mundet me u përgjith shumë mirë në këtë diskutem. Po, Zotrigjini? Edhe këtë terbije me Vesh t'alojmë dhe në fund, Zotrigjini. Me lënë vlaun polici. Vlave po mendoj se këto pjesë të ne, do të thonë, e relativizon ligjit tonë, do të thonë, nuk I një farë mënyrë do të të tërësoj çështën tek ligjet e shkeriatit, ligjet e errorit, që kjo është e papranueshme, ligjet e forcat të agjensisë për mbrojtjen e personave të cilët nuk kanë kushte, mund të shkojnë te ndihma juridike folas, dhe me atë të jepet një Jo, more zotri. Ja avokati dhe të bëhet një pati. Pra I bodhja ku kord më shumë të merr vëmendje dhe të bëhet virale, vetëm e vetëm Na falni, nuk e kam. Ajo është mendimi juaj. Ne kemi rastin e zonës Shyrete, e cila ka fituar çështën fare me punën e saj. Zona Shyrete. Pra, çështja luan nga prona, si është ju përshpar pasuria, e një tani ka shpresat, ka zënë avokat dhe ata avokat ka marrë pro bono. Pra është një avokat që është paguar nga agencioni për ndihmë juridike folas. Zotrigjine, më fal që po ndërprej, po t'lutem, a mund të veç pak me afru telefonin sepse nuk po dëgjohesh shumë mirë. E ki pak larg telefonin për me u dëgju edhe me u kuptu mirë. Shiko, këtu po paragjykohet shumë. Ja, veç lutem mos e kesh informuar opinion, veç pak lutem. Njeri po të lutem me gjithë respektin e ndëruar. Veç mos e kesh Nuk është keq informim derisa jap mendimin e saj personale jo sipas ligjit të Kosovës. Ligji sheriatit unë hiç nuk fola. Jo, nëse ki dikush po thon që është shumë publik. Këtu ka emision me frapavi dhe ka të prishë rregullimin shoqëror ku ligjet tona janë kompatibile me ligjet evropiane. Shumë rregull, ku gratë kanë fituar pasuritë e tyre. Unë I tregova format e mënyrat dhe jam avokat që ka përfatuar. Rregull është ajo. Çashtu është zotri, ti çështu. Faleminderit. Po për autoritet me tregu hakimi ligje edhe zotri nuk I di çka përfatuar. Zotrigjine, faktikisht secili e thot atë mendimin e tyre personal, nuk është që flasim gjithmonë sipas ligjit të profesionit, por për çato I kemi thirrë një avokat dhe një jurist, pashë një psikologe dhe një islamologe. Çato ligje që punon advokati, unë edhe të gjithë juristat tjerë, por damet e pasonisë janë votuar Kuvendin e Republikës të Kosovës. Pikë është ajo. Ato ligje janë, e tha shumë mirë kolegu, me konform ligjit Bashkimit Evropian. Dhe nëse nuk din, kisha këshillue. Sa po aprovon. Sa po aprovon. Unë peri për sëris, edhe për opinion, edhe për t'i bërë e shtyni ju për me aprovu këtë ligje. Një avokat, një jurist, një çdo kush, një gjyqtar, një notar nuk mund t'i meton shprimet ato pasoni me vllazënime. Ti do të më marr vet iniciativën. Nëse dështon vet iniciativa njerëzore dhe morale, atëherë ki rrugën ligjore me shkon gjykat me padin. Si ki mjetet, shkon te agjencioni, I ki falas e të jë. Bilet lirojnë edhe për taksave. Po, shkon padin e akuzon